Absolutisht. Dashuria mund të jesh i martuar, mund të jesh me fëmijë të gjitha dhe ti mund Mund të të ndodhë dashurosh në me çdo dikë moment. tjetër E drejtë. dhe mjafton që ajo të jetë e pastër dhe ti t'i japësh drejtim asaj që ke, asaj lidhje që ka vdekur se derisa ti po shikon një gjë tjetër, ajo ka vdekur realisht. Mjafton që Vërtet. ajo të jetë e pastër, E thua ti, pastër, ah, kjo. sa, sa do dyshohet kjo Po fjali mirë, e bën për ne lojë, e nuk bën ne kështu, do e bën... gjykojmë me me atë logjikën e, e ftohtë që nuk kemi pse ta gjykojmë një dashuri të pastër qofse është. Por deri tani Miri e ka mbar, se dhe në fund fare, dhe tani në fund e, tha un kam thënë e dua, e të sqaroj. Nuk kam thënë e dashuroj. Pjesa e dashuroj është pjesa ime. Ama me çfarë shpreh në gjuhë e trupit, emocioni, lotët janë që aty ka emocion të Na madh. ndan nga krevati, ja arritën. Po, edhe këtë. Mirë, ajo është pjesë e lojës. Mëngjesi Jo, im ishte Unë sot në mendoj që mëngjes. kërvati Po, i është ka thënë pjesë e mëngjesi. lojës. E, fjalia, Kërvati është fjalia pjesë e që në- prime-it, bjeta Po, pra. kërvati është pjesë e prime-it. Ato me kërvatin kanë kanë prime-in, thotë Sakt, çfarë dush ti, sakt. dun apo s'dun ato. Jo, jo, patjetër, po te Ashtu fjalia filloi, që ashtu thoshte, pra e filloi. dua të vajzja e arritën, na ndan nga krevati. Sepse ai ai e di shumë mirë që e kapi prime-in me këtë që bëri. Do diskutohet, do bëhet faktor si Është jashtë dhe si një brenda pjesë plare shtëpisë. që mban Pra ai do me, jetë një me pjesë Selinën, prime që ëh, do që e mban diskutohet vetëm gjithë kjo gjë. kohës në, në- e mban në, në kujdes. Dhe tani që e ndan, ai thot më iku nga durët, sepse mund t'i japi një mendje tjetër dikush tjetër. A më kupton? Se ai gjithë kohës, ç- po ta kemi vënë re, ai e mbante në një e, patronazhim total. Po. Do, e, S'po e, bënte e lojën e kupton? vet ajo. Dhe tani ai ka dhe këtë merak, po ta vesh re, ka merakun që tani mos po punojnë ata tjerë t'i japin syt, e kupton se është kjo. Ama unë mendoj që Selina është lojtar shumë e fortë. Edhe Selina është duke luajt lojë se i duhet se po ta shohësh janë në qendër të vëmendjes. Po, po. Atëherë bigu ky është. A, a më kupton ta, ta themi- Sabina, me ty e ka. Jo, E, Jo, jo, e patjetër e me- me di të unë, Bigu drejtë. ishte i protagonistëve, por sigurisht ju dha edhe një favor shumë i madh që ta bënin, që t'i faktorizonin si fillim. S'ka Ndarja rëndësi, krevatit e, që unë e erdhi nga kuptoj Kristi, këtë gjë, mund se kishte u qenë dha që kur i kushton vunë të atë, dy, po, pa, fiks. nuk diskutohet. Megjithatë, unë mendoj kështu, e ka thënë një moment. Ti do e kisha që- pranuar se mund të t'jepet si favorizim, por nuk pranon krevatin. Po, Shiko, unë nuk e kisha problem që ta ndaja se aty vetëm do flesh. Mm. Dhe ti ke 7 miliard kamera nëse Kështu- do të bësh kështu diçka prani. tjetër. Kështu ka nisur dhe kjo, ëh, kështu ka nisur dhe kjo. Ta nuk mund ta them se nuk më Nisi, erdhi po, Qartë, pa qartë, gjetën një qartë. mendje. Po, jo, por jo, që jo, parimisht do pranoje se nuk Jeta, ka po, asnjë nuk gjë, ka gjithë asnjë. secili Edhe me unë kështu organe mendoj që vet. Ti përderisa je korrekte me veten dhe përpa, përpara kamerave, ka thënë diçka dhe i qëndroj asaj që thot uh, Gazi. E dua këtë vajzë se është e vetmja që nuk luan dhe ka pastërti. Dhe ai Ky e është ka një nga ruajtur, elementët. po, një nga elementet ai e ka ruajtur atë nga çdo pjesë e strategjisë, duke menduar vetëm vetëm për lojën, Selin është e, e vetmja gjë e vërtetë. Dhe ai gjen aty gjithë Se ngrohtësinë, Selini të gjithë s'po loz? bisedave. Ashtu mendon ai në raport me atë. Një moment. Ashtu mendon ai në raport me atë, sepse mënyra Pra i si bie që sillet ai nuk Sa e nuk e mund ka të fare bëj për që- lojë, pra Ai atë. ai nuk Në luan. patronazhim Nuk e apo po këto, plane nëse të të dy. pranon. Ajo Ai është beson, Selini por ai xhelozie. beson që ajo është ë, e sinqert me atë. Ai Këtë beson beson. ai, po, Dëgjo, këtë po ose them. ose nga Ai që i po beson. shkon sipas avazit e do thotë që është në goca më sinqert. Unë mendoj Selin po i shkon sipas avazit. Ama i gjë Mirit. ta themi. Po bëjnë lojën, po i kupton lojën Mirit. Shiko, një gjë ta themi, në qoftë se ata do përfundojnë të lidhur bashkë, që nuk e dim, do jetë e, një bombë e, papar, domethënë në Big. Ta, Pse? A, ajo do jetë aty do zjej pastaj Po edhe rrjetin për total. shkak të deklaratës që ka thënë vë, Po, që është pikërisht, vajza pra, ime, po, për këtë pikërisht, nisur nga kjo. ai do- Se nuk ë, shiko, Dhe dhe Edhe në për të sh- gjithë këtë histori ne kemi një pikpyetje shumë të madhe që nuk e dim si ndihet, cilat janë mendimet e bashortes së mirit, bashortes sepse Po, në radhë ne parë nuk ta dim dim. publikisht diçka nga ato që ti Po, Meridian vërtet. the që Duhet dim mund të jetë i statusin e ndarë apo Mirit ku një di herë, unë. sa Jo, Ai që unaz- se ka hyme, ai okay, nuk ka një që unaz ti do ngisht lush tjerë. fort si të duash ti, se mund ta hyme atë, okay. Deal nga ja. Si të t'japi bashortja okein, Po. domethënë që shko dhe lidhu dhe bëj. Po, ka dhe kështu, Po, qa okay. okej, Jo, jo, ka dhe kështu, jo, jo, e, për lojë. Për lojë, Po, jo, Po le tani nëse ju si Për lojtar. lojë. Po, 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 Po për nesër lojë. kur dali ai e bën asa për lojë? Ore, d- dëgjoj të të them një gjë. Ha. Mua, Tu që i bie, pastaj- mua kur kam hyrë në Big, që e, gjashtë herë s'kam dashur ty, po pastaj e, vendos aty. Unë Qa ka tha unë ka bashort? thënë Casey, Ë, goca, vajza. që shiko, bëre në një lojë, sikur sa më të vogël, e, jo që unë se bëjsha se unë se bëj vetë, po bëre në një lojë sa më të vogël, unë të bëj asha, sepse Shumë mirë ta ka duke bo. ditur që çfarë lidhje kam unë me me Suelën, Po pra, atëherë si ka mundësi që ti e insiun- e insinuon po që një mund të gjë jetë të marrëveshje, tillë? mund të jetë. Po nuk Që të ta ekziston japi kjo bashkëshortja marrëveshje, marrëveshjen. mua, Po, qoftë ore, e ajo është tmerrshme gjermane, Është gjermane, mama, mund të jetë më liberale, e, dhe mund po të jetë- Çfarë liberalizim se Po, kjo që jo, mund e, Po jo, dëgjoj, pra, të tani, mos i- shiko, të mos ne i po bëjmë lejojmë- të mos i bëjmë të jashtmet pa korniza me. e lejon pa këtë, korniza do lejon morale shumë për gjëra të tjera. apo pa korniza Po, familjare. Ne ne dim që ka Po, dhe mentalitetit bashkëpunëtor jo. Pastaj unë nuk me mendoj dy që me do tre, arrijë se deri në çfarë, një marrëdhënie ç'është kjo? fizike aty. ëh? Një Okej, sekondë. mirë, dakor, pranon po gjitha. qëndron dhe kjo që thot Gazi, unë këtë thashin, ne nuk e dim, Po, domethënë nuk e pikërisht. dim Po bëri në elementin e informacim, tretë të po. këtij trekëndshi, Atëre, bashorten. Po Domethënë bëri për qëndrimi, jam dakord. reagimi, ndjesitë e saj, Jam si dakord. është ajo në këtë moment. Nëse Ka është kjo që asnjë thot ndjesi, nuk Gazi ka dhe asnjë del kjo që reagim. thot Gazi, atëherë mirë do kryzohet, nëse tani është Mirë, mund kryzuar kryzohet, 10%, pa ta kapin majat. do arrin I miri me 200% të keqin. kryzohet. Se do Iku. kryzohet mirë nëse ja ka dhënë lejen Jo, jo, partnerja, kapin majat ata. se është lojë, Se është sepse po e bën është për lojë, jo dhe ti sepse do lidhesh- vërtet. Duhet të lidhesh me dikë tjetër për ato 100.000 euro, pasi tu fare ato 100.000 A euro. thua ti? Fare. Thua E ti. fundit Meridian se duhet shkojmë publicitet. Duhet pa reagimi, sepse unë kam vënë edhe ke faqja e mirë që nuk është shumë aktive si faqe, nuk është se ka postime të shumta, të cilën mund të japin një sqarim edhe për publikun. Dhe kjo kjo ka një domethënie shumë të madhe për mua. E ka zgjedh ta Që bëj vetë. Duhet parë, dhe unë mendoj që shumë shpejt do ketë një reagim. Qoftë edhe produksioni vetë do e kërkojë një reagim Po të mund bë, tillë, mund ose mos bëhet kërkojë reagimi, një- sepse po u bë reagimi u zbar loja. U zbar loja do mas dy O, muaj Gazo, bëhet reagim. Nga Po një ju si u zbardh loja, se nuk është vetëm ky skenar Tashi mo dëgjo. Gazi që thua ti. Gazo, Ajo mund ka të jetë dy një njeri gjëra. shumë i shqetësuar e Më mirë tronditur të për këtë zba- gjë që po Tash më mirë flitet. të zbardhet Po loja flas apo të duke zbardhet fytyra. supozuar, a? Po flas Gazi, duke supozuar. Më mirë të zbardhet loja apo të zbardhet fytyra? Po tani Ore, ai ka zgjedhur Sa po e çdo tham? gjë. Po, hapa Ore, mo tham, tani. Se derisa ai nuk tregon Dëgjo. çfarë statusi ka, do thotë që ai ka zgjedhur vetë ta bëj këtë gjë. Mirë, Ai është po rri dikush, enigmatik. kështu që- Njerëzit e tjerë janë prezantuar, për shembull, Armiri ka thënë që jam i martuar. Edhe Stine, Edhe gjithashtu. Stine, por gjithashtu, kurse ky ka zgjedhur vetë ta bëj këtë lojë. As mish, as pesh. Po, as nuk e ka kundërshtuar Ama e ka- kur Selin shiko. që ndje e fyer nga ndërhyrja e Malit në në prajmin e parë, që tha s'mund të flasësh ti kështu mua Po, po, për një po, po, burrë të nuk e ka martuar, ë, nuk jam unë një objekt, nuk jam kështu, E nuk jam. përdori Pra atë në këtë gotën në moment, fillim jo, jo, të lojë. dakor, po po kujtoj qëndrimin e Selin Po ishte dhe që prajme. Miri nuk ndërhyri ta kundërshtonte për shembull, ë, Jo, kur ai e tha për një burrë të Po martuar. Miri gjithmonë e ka zgjedhur këtë metodë për t'i lënë gjërat pending, nuk Po, po, jep po, asgjë në mbështetje sqarim. asaj që the, Po. ti do të shkojmë në një tjetër argument, ë, Seno, Kristi dhe gjithë debati që ka ndodhur ë, mes ë, mes atyre, por Meridiani e di që duhet largohet për arsye pune, kështu që të falenderoj Meridian, e shkojmë ndërprerje publicitare në debatin e radhës në pjesën e tretë.